Në palatin ku un jetoja, kisha një mikë shumë të mirë, dikur edhe kishim punuar bashkë, dhe aj i kishte dy goca. Njëre 26 vjeqe, ndërsa këtë tjetërën e kishte 19. Te dyja ato gocat ishin shumë të nzeta, por un nuk i shikoja një. Me atësy, sepse kisha moshën e babajtë t'yre. Unë me profesion, isha mjeshtër i përgjithshëm, dhe më shkonte gjdo pun për dore, por edhe isha piktor, piktoroja mja vë bukur. Një dit, vajza e kumë shiu tim, erdi të më kërkonte. Me pyeti, nëse mund të ndihmoja në përgaditjen e ditë lindje se saj që po mbushte vite. Donë të të ndihmoja në dekorimin e dhomës me të lumbace dhe me shirita feste. Shkova e ndihmova. Ajo, si nëndjet vjeqare që ishte, ishte e veshur me një palë pijama shumë të hola poshtë. Sigurisht që poshtë pijamave nuk kishte të veshura brek sepse askund nuk mund të vëreja vijën e brekëve. Vëreja vetëm formën e vitheve kur pijamat i hinin në mes të vitheve. Ajo kishte vithet e bëshme, sidomos për atë mosh që kishte. Unë polidhja të lumbacet, kur ajo erdi që të mëndihmonëte. U përkull pak, dhe të gryka, arrita të sho me shumë se gjysme në gjokseve të saja. Por ajo me pacje e pash, bës dhe ngriti gryken që mos tja shikoja gjokse. Nga këtu filloj, ajo shkëndia jo në par. Dite lindja i ku dhe kumëshia ime kishte filluar universitetin. Një dit tek sa unë po bëja një dush me trokiti dera. Ate dit po prisja postjerin që të mesilte ca vegla pune që kisha porositur në internet. Dolla me vrap dhe umbulova vetë me një rob dëshamë. Kur hapa derën nuk ishte postieri, por ishte kjo komshia ime nëndjër vjerqe. Me fal që të dola kështu, i thashe asaj, por poprisja dikën tjetër. Aha, po i ki unë tha. Ajo më ndonte se mos poprisja ndoj një femër. Jojo jo, i thashe, eja sepse nuk me pëngonë. Ajo u fut brenda dhe më tha, "Dua një libër historie, sepse kam provim dhe me duhet një më duhet diçka në lidhje me historinë tonë." I thash, "Un po shkoj të vishëm lart, ndërsa ti shko drejt e të krafti i librave dhe gjej vet atë që kërkon." I ka në dhomën time që të vishësha por sa po vesha brekët, ajo me erdi në dhomë dhe me gjeti vetëm në brekë. Me falë tha, po unë s'po gjeja gjë. Ajo i hodhi një vështrim sime, dhe u mahnit nga pikturat që mbajo të varura një murë. Me falë tha, por kë po prisje sot. I thash, isha duke pritur postjerin. Ndërsa jo qeshi dhe më tha Mendova se mos poprisje do një grua Me që sa podollin nga dushi As njëher me tha nuk sho Që të kti të vindo një femër Ajo e dinte që un isha ndar nga gruaja Para se ajo të linte Kishtë mbi 20 vite që isha ndar Dhe rria vetëm në shtepi i thash, nuk kam nevoj që të me vinë femrët e tjera. Kur jam darë me gruan, e kemi bërë një marveshje që të takohemi një her në javë, vetëm sa për ta kryer atë punën në shtrat. Ajo u mahnit nga marveshja ime me gruan, dhe sigurisht që i pelqe shumë. Në mes të pikturave të mija, pa edhe një piktur të ish gruasime. Ishte një piktur ku unë kisha pikturuar gruan time të të zhveshur para shumë vitesh, kur ajo ishte e re. Ja të historinë e pikturës, dhe asa i pelqeo shumë dhe me tha, a do me pikturosh edhe mua, po si i thash, pa tjetër ajo u kënaq shumë që unë pranova dhe filloj që të zhvishej pa fare turb. Breket i thash nuk e nevoj që t'i heqësh, sepse zogun do e pikturoj si pas fantazisime. Jo tha komshia, dua një piktur originale ta mamë si që jamon, dhe me njëherë hoqë i breket dhe i rarë në fund të këmbëve. Ajo u shtri në shtratë, ndërsa unë i thash eja të shkojmë në salon dhe dua që të shtrihej në divan. Shkuam dhe atë po vështroja të kësa este për para meje. Vithët i kishte për alore, trup të njomë si filiz, dhe gjokëset, me majat e ngritura, i tundëshin sa ndej këndej. U shtrim bi divan dhe un me zjarita që të ja filoja. E pikturova për 10 minuta dhe ajo në grit që të shikonte se të kisha bërë drita një dhe mu ofrua ashtë pran sa që ndjeja edhe aromen e gjokseve të saja që mi kishte siel të koka. Nuk e dua pikturen, më tha jo, dua të bej me ty. I thash, edhe un dua, por ja koma heret për këtë pun. E si jam heret, ma priti ajo, un kam deruar tre të dashur dyrita tani. E shikova një her me sy të hapur, e po me që është kështu e bejnë, i tha shumë, si 3 si 4 nuk të bëhen shumë. Ajo po që nga gëzimi, filloj të me hishtë robat dhe pasta ju ullë që të më me mërë shkopin e goj, që gjatë gjithë kohës me kishtë të ndenjë i ngritur. Asa mirë që e merte, a ju ishte e mahnitshme, por nga që ishte qapkene, donë të që edhe unë të ja lepia zogun. Filova duke mos humbur ko, të ja lëshoja gjuhën time, të gëzogu i saj i njom, si filizi. Rënkon të komëshia ime pa po shemë. Postjeri trokiste në derë, por kur e kishtë të ndërment që t'ja hapë të derën, e të ndërprisia këtë punë të mahnitshme që po bëja me komëshien. As që me vind të ndërment që të shkoja, e ti lajmërohesh apo Unë dhe komëshia lëpiheshim nga do, dhe pastaj, ajo erdhë dhe mu ullë në preher, e këthyër me kuriz nga unë. Filoj që ta mërë të shkopin brënda zogut, filoj të ngulite i thellë, dhe pastaj leviste me vithe para e mbrapa, si kur donëte, që të manëzirë të shkopin nga vendi. Po me kënaj shte shumë, Tjo them të drejten, por të zokë të ruar e të ngush që kishte, kumëshia ime s'kisha parë në jetën time. Shkopi im u bë fare i bardhë nga lëngjet dhe nga kremi i zogu të saj, ndërsa jo filloj të hithaj për pjetë e të përplasaj me vithe në shkopin tim. Me gjuaj të kvithet, me tha kumëshia. Fillova që t'i bia me dorë vithëve të saja që i lekundëshin val-val ato vithët e buta e të gjera. Nëse do një të ndëgjoni historinë dhe i në fondë, bëjni vitën like, a nëse nuk do një abonohuni ose bëjni subscribe.